Në emër të Allahut, mëshiruesit, mëshirëbërësit. Falënderimet i takojnë Zotit Madhreshëm, përshëndetjet Muhammedit a.s. Miq të nderuar, do të flasim për 3 punë, cilat kanë një vlerë jashtëzakonisht madhe të Zotit Madhreshëm, dhe për këtë arsye Zoti Madhreshëm nuk e përcaktoi masën e shpërblimit për to, po e la shpërblimin tek ai, tek madhria e tij. Njëra nga këto punë është falja. Kur dikush ta bën të keqe, kur dikush të hyn hak, kur dikush e bën ilshim, atëherë ti me qenë gjendje që me nal zemrimin tanë, me qenë gjendje që m'ja fal tjetrit. Për këtë Allah i Madhreshëm Kur'an ka thonë: "Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah." Kush fal, përmison e pajton, shpërblimin do ta ketë te Zoti i Madhreshëm. Sa e përket faljes, profeti Muhammed, profeti i paqes, na ka porositur që të jemi të mëshirshëm, të falim njerëzit me të cilët bashkëveprojmë tokë. Dhe ka thonë, ai i cili i mëshiron ata që janë tokë, mëshirohet nga ai i cili është lart në qiell, është fjala për Allahun xhaleshanu. Kur jemi te falja, sa herë që ne shfletojmë Kur'anin, edhe thonjet profetike, por edhe historinë e ndershme të sahabëve, do të shohim se Allahu i Madhreshëm ju ka dhënë një gradë shumë të lartë atyre të cilët falen. Shtrohet pyetja pse? Për arsye se Zoti është falësi më i madh. Prandaj kur ne e kemi cilësinë e faljes, sikur ne në farforme praktikisht jemi të i besu atyre cilësive dhe emrave të bukur të Zotit, të cilët simbolizojnë faljen. E dyta, vepra e dytë e cila ka një vlerë jashtëzakonisht madhe të Zotit Madhreshëm, ka të bëjë me një cilësi që është çelësi i suksesit në jetë. Është fjala për sabrin apo që ne e quajmë durimin. Zoti i Madhreshëm në Kur'an, kur ka fol për durimtarët, i ka quajtur për shpërblimin e tyre, ka thonë Zoti: Allahu u plotson durimtarëve shpërblimin pa hesab, pa kufe. Domethënë Allahu nuk ka përcaktuar një shpërblim të veçantë, por e ka lënë shpërblimin tek madhria e tij nesër kur do dalëm si në formë befasie nga ana e Zotit Madhreshëm për shpërblimin që do ta kemi. Krejt pejgamberët e Zotit, krejt thirrsat e Zotit në rrugën e tij, që cilët kanë ftuar në rrugën e tij, e kanë pasur cilësinë e cila i ka dalluar personalitetin e tyre durimi. Sot në jetën tonë të përditshme, çfarë do që do njeriu me bë, do të më qenë i durueshëm. Dietarët kur kanë fol për durimin, për këtë vlerë që ka shumë rëndësi të madhe te ai, kanë thonë durimi është 3 lloj. Një lloj i durimit njeriu ka nevojë me pas për me mujt mi kry obligime ndaj Zotit Madhreshëm. Për shembull, nëse njeriu don me fal, atëherë duhet të jetë i durueshëm, për arsye se brenda ditës 5 herë duhet miro Zotin në sejdë. Prandaj çdo vepër me cilën ne ngarkohemi, qoftë prej Zotit Madhreshëm, qoftë që lidhet me jetën tonë të përditshme, është domosdoshme me qenë sabërli dhe durueshëm. Lloji i dytë i durimit ka të bëjë që na në jetën tonë të përditshme hasemi në gjëra negative, dukuri negative, punë të këqija. Prandaj është e udhës e domosdoshme që të jemi durueshëm, që ta stopojmë veten tonë, ta ndalim veten tonë, ta ruajmë shiqimin tonë nga harami dhe nga e keqja. Prandaj ky është lloji i dytë i durimit. Lloji i tretë i durimit është një lloj durimi ka të bëjë me dhimbjen, gjithsesi me fatkeqësi. Kur në jetën tonë të përditshme Zoti na sprovon me ndonjë fatkeqësi, me humbjen për shembull ndonjë antarit jetës në familje, apo humbje të pasurisë, apo me dështim në fushë caktuar të jetës tonë, kemi nevojë që të kemi durim që me pajtu me caktimin e Zotit Madhreshëm. Kjo është vepra e dytë për cilën Zoti Madhreshëm tha që shpërblimi do të jetë tek Allahu xhaleshanu. Dhe një vepër e tretë që është shumë e rëndësishme, për cilën na ftoi Zoti Madhreshëm, na ftun pejgamberët e Allahu xhaleshanu, na mësojnë mësimet e Zotit Madhreshëm, ka të bëjë përveç të parës që thamë është falja, që mi fal njerëzit, e dyta që ka të bëjë me durimin, dhe e treta ka të bëjë me një vepër, me një adhurim që është i veçantë edhe për nga forma edhe për përmbajtja. Ma thjesht mund të themi se ky adhurim nuk ka formë hiç, ky ka vetëm përmbajtje, është agjërimi. Prandaj Zoti Madhreshëm dhe pejgamberi alayhis salam na kanë ftuar që me agjëru, jo vetëm gjatë muajit të Ramazanit, por është mirë muslimani që vazhdimisht në jetën e tij të agjëroj. Jo vetëm kuptimin e ngushtë fjalës se agjërimi është vetëm u largu me abstenu prej ushqimit dhe pijes,
por në kuptimin e agjerimit që njeriu me abstenu, me ndal veten, me bën një lloj lufte me veten e tij nga çdo e keqe. Ky është ai kuptimi kryesor i agjerimit. Në këtë kuptim të agjerimit, Zoti i Madhreshëm në hadith kutsi cilën e transmeton e Buhariu thot, ka thonë pejgamberi alayhis salam, ka thonë Zoti i Madhreshëm, çdo punë i takon birit Ademit. Përveç agjerimi, është i imi, thot Zoti i Madhreshëm, dhe unë do të shpërblej për ta. Prandaj duke u nisur prej kësaj thonje të Zotit, prej këtij hadithit kutsi, kuptojmë rëndësinë e këtij adhurimi. Për shkak se njeriu kur agjeron, ai është në shkallën më të lartë qenit të rëbë ndaj Zotit Madhreshëm. Është në shkallën më të lartë sinqeritetit. Kur njeriu bën vepra tjera, ka mundësi që të vrejet nga ana tjetër. Njeriu ka mundësi të agjeroj dhe askush përreth tij nuk ka mundësi ta di se ai është agjerueshëm. Prandaj kjo është vepra, disa kanë quajtur vepra sinqeritetit. Edhe diç sa i përket agjerimit, ka të bëjë me atë se njeriu mund ta agjeroj, por të njëjtën kohë njeriu mund të bashkoj edhe vepra tjera të mira. Inshallah Zoti i Madhreshëm na bën prej atyre që falin shumë, dhe nëse ne i falim krijesat e Zotit, ne do ta fitojmë kushtin që më na fal Allahu xhalla shanuhu. Inshallah Allahu xhalla shanuhu na bën prej sabërlive, prej njerëzve durueshëm. Kur ne durojmë, atëherë Allahu është me neve. Se Zoti në Kur'an thot Allahu është me durimtarët, dhe po ashtu inshallah Zoti i Madhreshëm na bën prej atyre që vazhdimisht agjerojnë, nëse jo vetëm largimin nga ushqimi dhe pija, agjerojmë agjerimin duke abstenuar dhe largu nga haramet dhe ndalesat e Zotit, kudo që jeni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.